Për 2 ditë radhazi në Tiranë bëhet takimi 18 i Komisionit Parlamentar të Stabilizim Asocimit BE Shqipëri. 10 deputetë të Parlamentit Evropian, me syre edhe Fredi Beleri, do të ulen bashkë me deputetët e Parlamentit Shqiptar. Teksa u drejtuan për në kryesinë e kuvendit aty ku do të zhvilloni një tjetër takim me grupet parlamentare, eurodeputeti Thomas Whites konfirmoi për Vision Plus se delegacioni i BE-s e nisi ditën me një takim kafeje me kryeministri Rama në ambientet e një hoteli, ku sipas eurodeputetit, kreu i qeverisë ishte shprehur me batut se po e vëzhgonte vizitën e delegacionit në Tiranë. He knows what we're doing and he's watching us. Pak minuta më vonë, Fredi Beleri u patë afrohet i vetëm në ambjendet e kryesisë e kuvendit, ku edhe pse refuzoj të fliste për mediat, a i nuk i shpëtoj akuzave dhe ofendimeve nga qytetarët. Delegacioni do të qëndrojë 2 ditë në Tiranë, ndërsa sot ata janë takuar me ambasadorin e BE-s e më pas me krerët e grupeve të tjera parlamentare. 4 janë shtyllat kryesore të takimit të 18 të Komisionit Parlamentar të Stabilizim Asocimit BE Shqipëri, sundimi i ligjit dhe lufta kundër korrupsionit, liria e medias dhe zgjedhjet, zhvillimi ekonomik dhe turizmi, marrëdhëniet e fëqinjësisë së mirë dhe bashkëpunimi rajonal. Në krye të evropianëve është italiani Marco Tarquinio, ndërsa në delegacion janë edhe 2 shqiptarë që në fakt përfaqësojnë vendet e tjera anëtare të BE-s. Kosovari Adnan Dibrani vjen nga Suedia, ndërsa Fredi Beleri rikthehet në Shqipëri si eurodeputet grek.